Kompania prestigjoze e motorëve BMW organizon për herë të parë në Evropë turin e garave me motorra. Drejtuesit e kompanisë zgjodhën Kolonjën për të çelur si parin e turneut BMW Motorrad. Pilotët tregojnë emocionet e para. I'm from India. Vi nga India. Po kënaqemi shumë. Koha është e mirë ndërkohë që në Shqipëri më mahnit mikpritja e njerëzve dhe ushqimi. Këtu në Kolonjë, pamja është e mrekullueshme. I'm from the Netherlands and Vi nga Holanda. Vend fantastik dhe rrugë shumë të bukura se sa vendi ynë. Njerëzit janë miqësorë dhe ushqimi është i shijshëm. Loving Albania. Vi nga India dhe po kaloj shumë mirë. Ky vend është shumë i bukur dhe do të kthehem përsëri patjetër. Hera e parë, por jo e fundit. Ushqimi, njerëzit, rrugët e thjeshta, ndihemi bekuar që do kaloj 7 ditë këtu. It's been wonderful being in the country. Yes, we are Team Netherlands. We're having great fun. Jam pjesë e skuadrës së Holandës. Këtu është vend fantastik. Po kënaqemi shumë. Dita e katërt që ecim me motora nëpër Shqipëri. Më pëlqen terreni këtu. Hera e parë që vi, patjetër që do të kthehem. Në shenjë mirënjohje fal bashkëpunimit pjesëtar të BMW Motorrad, dhuruan 2000 fidan pisha për qytetin e Kolonjës. Absolutely, absolutely. We are very happy to have the international GS. Jemi të lumtur që po mbajmë këtë aktivitet në Shqipëri. Hera e parë që jemi në Europë, zgjodhëm Shqipërinë. Vend shumë i bukur për motoristët. Njerëz nga gjithë bota kanë ardhur këtu nga 31 vende të cilët janë mahnitur nga Kolonja dhe Shqipëria. Gjëja që më pëlqeu më tepër në Kolonjë është zyra e kryetarit të bashkisë. Actually your office. Kryebashkiaku i Kolonjës tregon se është privilegj që kjo garë prestigjioze mbahet për herë të parë në Shqipëri. Jam shumë i lumtur që kanë zgjedhur Shqipërinë në radhë parë, sepse ne jemi të gjithë bashkë në aspektin turistik dhe është një promovim i madh. Teksa zhvillonim takimin në zyrë, përfaqësuesit e BMW-s më thoshin që do ta zgjedhin tashmë edhe si turist Shqipërinë. Unë jam i lumtur që kanë bërë një diferencim të vogël, sepse nëse në gjithë stagjet e tjera kanë qëndruar vetëm një ditë, në Kolonjë po qëndrojnë 2 ditë, kështu që besoj që është preferenca e tyre. BMW Motorrad është një nga turet më të mëdha botërore për motoristët e cila do të mbahet për 7 ditë në Shqipëri, ku do të marrin pjesë 57 motoristë, 21 skuadra dhe 126 motorë.